Përshëndet Angels dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Si që shikoni, ky vlog vazhdon atje ku e lam herën e fundit, në vlogun e fundit. Jemi akoma në dogan, kemi qëndruar deri tani 6 orë këtu në dogan të Turqisë dhe akoma besoj edhe në një orë se afrohemi te dogana greke, kemi mbaruar te dogana turke, tani presim te dogana greke të afrohemi të paktën, kështu që kemi akoma rrugë për të bërë. Në këtë vlog, ju thash që do shikojmë gjëra më interesante dhe mos u tremni se nuk do ju kem vazhdimisht përsëri në makinë. Thjesht thash të hap vlogun këtu ku e lam dhe t'ju them se çfarë do bëjmë në këtë vlog. Atëherë ne do shkojmë në Korfu. Pra do shkojmë në Korfu sot sepse nesër kemi dasëm, martohet kushurieri i Donit, djali i tezës të Donit. Kështu që nesër kemi dasëm në Korfu. E nuse ne kemi greke. Nesër kemi dasëm. Do arrim të shkojmë në dasëm o tuç. Bëhet. Tha një përshëndetje këtu te vlogu. Po pra përshëndetje. Tani sa e mbyllëm çfarë përshëndetje. Është video tjetër kjo. Është video tjetër. Përshëndetje. Jemi në atë vend akoma. Atje ku na keni lënë herën e fundit. Këtu jemi akoma. Te video par, na gjetë te video dit. Nuk do ju lodh në makinë, normal, nuk do ju lodh përsëri dhe do ta vazhdoj vlogun në Korfuz, o zoti madh, kur do arrim, ta mbaj mend këtë, ta mbaj mend. Mbaj mend që ju tha që unë në ditëlindjen time me siguri do përfundoj përsëri në spital si vitin e kaluar. Këtu do jemi. Grupët kanë filluar të më dhëmin shumë nga kondicioneri këtu në makinë. Pra, do një rri del se është lodhur, një shkreti s'ka faj, figuan për i mirëshin dhe mend nga lodhja që pari. Uroj mos të smuremi, e kam seriozisht. Nese, që mos ju lodh me në makinë unë, do të rëgoj vetëm momentin kur t'jemi në traget, dhe pasaj kur t'jemi në Korfuz. O zot i madh, inshallah na shkon çdo gjë mirë, jemi nisë me bismillah, inshallah na shkon çdo gjë mirë, se kjo lodh jetë mbajt me, si që thash. Nuk ju lodh me, do më shikoni në Korfuz tani. Mu bë burri për depon. Gjese dhe depon. Ja, në kushte makine. Kishtë është depon. Shikoni sa është kokra deponit këtu. Është nga këto që shkrejnë nuj. I dhem koka, s'ka faj nga gjithë kjo lodhje, nuk ka faj. Dhe që vdiqem nga uria. Grev uria po bëjmë, duket. Shikoni me kë jam. Përshëndetje. Të kërkon në YouTube Joana, ty dhe Elin. Po, keni humbur fare. Dashun, këto vetëm kur i thot truri bën YouTube. Atëherë jemi në ditën e dytë, siç e shikoni kam ardhur në Korfuz. Kemi arritur në 6 të mëngjesit, gati 20 orë e kemi bërë rrugën. Arritëm, wow. Kjo ka rëndësi, me shumë pak orë gjumë. Tani do shkojmë të marrim magazinë se ka vajti parukjerja që të rregullohet. Unë gjërat që dua të bëm gati për dasmën, themi, e. Kam gjitha të makina tjetër e cila nuk kemi çelsa, sepse çelsat i kam marrë doni me veten në punë, doni shkret ka vajt direkt në punë. Dhe nuk kam se si bëm gati. Gjithë po shkojnë në parukjerje, gjithë po bëm gati, unë do shkojnë në këse gjëndi, jëmë duket në dasëm. Nuk e di, uroj, i thash do një 100 ter, ju luta të vi pak më shpejt, që të sili qelsat e makinas tjetër, se janë gjitha gjerat e makina tjetër. Bani mend të vlogu i fundit që ndoshta ju ka zënë syri disa veshje portokalli aty mbrapa, e, ato ishin veshje të dasmës. Eli ka ruar në makinë, si kanë zjerë fare në makina, uroj mos kemë mësuar gjena djeli, tani do shohim. Na erdi dhe Agathia është zbukuruar, shikoni pak zonja këtu, hiqi si se të shofim pak, hiqi, hiqi. Ja, shikoni sa bukur është bërë, tje pa kokën, të tërgojmë dhe kokën.
Ja shikoni sa bukur. Gati për dasëm. Joana, e shoh unë dhe ti do shkojmë kështu siç jemi, siç na ka bërë Zoti. Jo, se besoj se ju vetë do rregulloheni se unë ju kam marr. Ja, kështu fik fik me këto si të shuar. Na ka marrë na morë kanoi. Ne. A ka fi ik merë bukën tani. Do me të nuk ju harova. Nuk në harove. Mirë, do vendosi vetëm blak, Joana. E mira, ne asë gjithë tjetër skemi, vetëm blaku. Vetëm blak, blak. Ne dyja do rregullohemi vetë. Po. Po. Do me thënë po. Ne nuk kemi mundësi ta tani të rregullojmë Dezi, ala me që shumë lodhu. E thash për flokët të rregulloja unë. Po. Ikën ato ko ka marruar. Vetëm nuk ishte vetëm kushtane, pantellona këto. Jo, dikur i maj edhe mbanë një bëjë të tërgati e maj mend. I bëja gjithë edhe vetën e lian fund mban mend. Të gjithë. Po ka bërë një shumë, jo, shumë të bukur. Tek pagëzimi i Janit, e mbaj mendje, atje ishte fundit më duket. E thashun atëherë nuk bëj me njerëz, se gjithmonë ngelesha e fundit të njerëz. Nuk arrija për veten time, se bëja të gjithë, pastaj mirë, këta njerëz të mi se kisha problem ti bëja. Po kur më dilin pastaj vetë sas që nuk i njihja fare, po, më bëdhe mua, më bëdhe mua, shoqet e shoqes të kushuririt, të kushurirës edhe un jam njëri që s'tem dot jo, i bëja edhe ata. Dhe në fund unë pasaj shkoja me një sy të ngjyrë me tjetri. Në minutin e fundit ishte në tek pagëzimi i Janit. Po, marrë me, sa mirë më bërë me. Po, e mbaj mënë edhe... Se mbaj mënë se unë të ko... Si mamë, ola. Je ti me pjesën e ta nevra që ti të se këmë të lefti kanë. Tani në mundë. Le, s'ka që le. Edhe ishte në minutin e fundit që u bë gati para se të vejmë në kishë. Të tëra ati që më bërë stolisur me flokë. Edhe flokë të i beja dhe me i kapi një beja unë gjitha. Po, në gjitha. Njera si do mos më nëzirë të nazë, më banë më andë, jo vetë la, nuk përqenë që më bë pak më të hodhja beja, jo pak më të trash. O, sot i më të sot. Që durimi kam pasë në atërë? Nuk e ditë. Edhe tani ke durimë. Jo, kaj shumë, jo. Kaj sa kam patur. Durim gomari. Jo, më duke të atërë kishe durim gomari. Kam pasë shumë, o sot. Nese, prandaj që atërë jam dorëzuar, nuk beja asë njeri, vetëm vetëm time. Nese. E, vë të tregoj këta unë atani që më marë tia. Shikon, për 20 vjetorin. Për 20 vjetorin, dhe Zuli më ka bërë këtë varsën të bukur që shkruan emrin ti me Joana. Dhe i kam kombinuar me këtë që më ka bërë mami. Edhe furtarës se më thanë atje ku e bëra, se kam bërë në Shkodër, dhe më thanë në greqisht, nuk e bëjmë dot. Thash, nuk është problem, se e dua me shkru një këshu latinisht, që ta këtojnë të gjithë, jo vetëm greket. Gjithësi Joana, vetëm moja do ishte ndryshe. E, vetëm moja, se jo ana kështu shkruet. Kështu shkruet, me dyna. A ta ka bërë me dyna? Pa. Okej, se kam shkruen në një letër që ta bërë. Janë. U vonuam pak, por rëndësi ka që... Plus që doja që të vijam personalisht të ta jepja. Se ditën që kishte ditë lindje në Joana, i bera surprizat të tortën, pasaj i ka direkt, dhe që atërë si mi parë me në. Jo, si mi parë. Ja, u pam tani, pasaj kushe ditë tani për pashkë në që jemi në. Për pashkë. Besoj? Jo. Do vish me këtë ti? Jo. E, zotë, e ca me zi presin të ikin, Eli me zi presin të vi këtu. Eli ka qarë. E di, e di. Qante, mami thoshte, këtë do bërte, se me Elin, mami kanë një lidhje më ndryshe se që kam unë me Dezën. Po. E, me Elin mund të zjenë, të pajtohen, të... Po, brenda minutit vazhdimisht. Le që janë dhe njëti këshu... Gafore. Gafore janë dhja. Dhe qarën, po kur e kapi dhe mamin të qarën, do me i ki vajzaj, do me i ki vajzaj. Kam blokuar rrugën. Kjo është kafja, Mikel, që adhëroj unë, e morëm rrugës para se të vinim dhe tani do vemi gati avash avash. Unë do vështi. Ti do, po, si gjithë mund. Si gjithë mund. Dhe presim Donin. A që? Dhe unë po pres Donin të vi që të nësjeli qelsat e makinës tjetër, që të marrë gjera që kam makinës. E furta e shë unë duat të bej një bishtë. Ti lidh flokët bisht si që kam patur vjetë të dasma në Vlorë në banimend të dasma vjeqme në Shqipëri. A shu dua t'i bej, por më duhen ato extension që i kam makinë. Dhe unë ato i kisha larë në Shkodër dhe nuk ishin tharë mirë se binte shi atë ditë. Ishin pak si t'njoma, i kemi lenë makinë. Hajde këtu, Eleni, hajde këtu të thash përshëndetje. Dhe Eli ka lënë atje, nuk e di do me thënë edhe në tharë.
Te këtu përshëndetje. Përshëndetje. Mirë jetë Jeleni? Mirë jetë, që do veshës të Jeleni? Do të tregojmë pastaj. Jeleni do bëhet më e bukra nga gjithë në dasëm. Pjo mërfi. Desh më e bukra? Kush do jetë më e bukra në dasëm? E vo. E ti, unë, thaj unë. Unë. Bravo, Jeleni do jetë më e bukra, ta dini këte. Do marri gjithë vëmendje në Jeleni. Nuk do ta kemi mendjen as te nusja se do jetë kjo më e bukur botës. E dasmës. Të i pasim tani. Pasim. Se do shikemi pastajne kur t'jemi gati. Pasim. Pasim. Rakela, të kërkojnë Rakel. Gati, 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 shikoni pak se jemi veshur, jemi gjithë veshur me saudeza, portokalli. Shikoni pak të ngjyrat. Kam edhe këtë setin rrotë që do ta vesh pastaj. Dasma të bëhet në dy kisha. Dhe kisha. Edhe sot e mora vesh pse në dy kisha. Se kishit kuptuar pse. Se nusja është katolike. Është katolike. Po pra. Edhe dhendri është ortodoks. Pra do bëhet njërë në kishë ortodokse e pastaj në kishë katolike. Kuptuat? Për çiftin. Na thoni pak se si ju dukemi, shikoni pak këtu këmisha saudeza dhe mbrapa këmisha saudeza, Eli me super duper veshin saudeza dhe unë gjithashtu saudeza. Make-upin e bëra vet, mishtin e kam kapur vet. Dhe një sportiv të më mësot. Dashka sportiv tani zotria saudeza. Të do një hjeshtë. Jemi mirë morarin dhe nuk ju thash më kryesorën. Përsëri unë me temperaturë, ju kisha them që isha e sigurt që do smurësha përsëri, jam me temperaturë. Por, nuk do të japim fare vetën se jemi për dasëm, piva një këshu si punë në paracetamoli dhe ponë tani dhe urojt më bije, temperatura nuk isha fare fuqi, fare. Po që të bëjmë? Duhet bëjmë me zorë dhe mos të japim fare vetën se kemi dasëm. Edhe e dia që nga lodhja e kam. He, o njërë, ose nuk e një forë një fjallë, ju të njërë që s'keni thënë asë përshëndetje të vlogu. Përshëndetje, tje. Do ja të rëgjë pastaj. Ishi në gjumë. E këta, kur erdhëm po në gjumë ishi, kur erdhëm. Janë në qarë vonë. Po ju keni arë në... Në gjashtë më gjezit kemi arritu. Uroj të arrim të kapim në një foto të bukur të katër të këshu si që jemi vesh gjithë. Uroj. Këtu mengë të mija këtu. Pa, shikoni këtu dalga dhe saudezës. Kujdes veshin time tjetër, kujdes. Kujdes. Drejto, se prishe korsen, drejto. Ok, të një po. Kujdes të ti tjetër. Ja shkoni pak njeri, sa bukur. Këte i kërë. Këte i. Bjeri më donë Boris, bjeri më donë Boris, të tregosh i erdhën të marim nusën, në donë. Ja, këtu është pja nusës. O, pisi! Bjeri Boris më tuqë, bjeri Boris. Ashtu, të tregojmë që jemi shqiptarë. Bjeri Boris. Boria. Do një e dini pse si bje Boris, unë e di shumë mirë, ka frikë se prish Borin, pra ndaj si bje Boris tje. Prish. Prish. Do një të bjeri Boris vazhdimisht. Dhe do nuk ka më forë, ja. Keng shqiptare, s'kemi të tërgojmë që jemi shqiptare. Ua Eli, ve bluetoothin më Eli. Ja, o Eli keng, o Eli ve keng. Përshëndetje. Ua, Rakela, s'ka thëmë përshëndetje të vlogu. Kështë kisha më vajta. Thank you.
komplikon. Kemi bërë ca foto shumë bukura. Nuk dukemi mirë shumë tani. Do shkojmë te kisha tjetër. E ishim te kisha katolike tani. Tani do shkojmë te kisha ortodokse. Jana. Hajde bëjmë foto dhe bashkë. Morën orizin. Ele, orizin e odhën. A dojtë? Jani, ku po shkojmë, Jani? Në kishë tjetër. Në kishë e dyre, o Jani. Ti që në këmbë. Në shumë. Në grakuore. Në grakuore. Në shumë, ande i prapa dhe haja. Në neon në grakuore, ion. Ves në latë, me? Ande këmuri ion me biskot. Ion me biskot. Dua dhe o. O, hëngrëm unë edhe unë, Jani Ari. Hëngrëm në grakuore këta, pa ne. Pa ne dhe. Se ku vejnë pa ne? Edhe në video me snacks pak të vëtë. Ta shikovë. Ne, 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 ne. Nuk do vini në kishë ju. Do shkojmë ti të trojmë. Keni marrë gjë me vete? Kam marrë shapka. Unë nuk i kam marrë shapka. Pse si more? Unë kam marrë një palë sandale tjera dhe doja të vishja veshjen tjetë. Çka ke, Joana? Të ule. Vdish nga kemo, të vdish. Ja, kjo tjetra. Ja, dhe kjo, Eli po e mban vetën akoma. Në kish. He? Të ule, në kish. Të zuri gjumi. Jo, gati në zuri. Jo, është qik të ule. Tani po shkojmë, ku po shkojmë në lokal? Po shkojmë në lokal. Në shpi shkojmë para. A, po, të shkojmë. Në shpi në apret babi. Në shpi të shkojmë se po përshkojmë. Po, të shkojmë kësha rënë ande unë, onë të se të bëjmë direkt. Shkojmë në shpi tha mi mirë, se tha dhe nardi duhet të ndrojmë. Po, nuk po tha njeri për në shpi. Mi mirë, të tham të gjithë. Tham, po se kishtë të mendje. Oh, hajde, Agathia, hajde. Agathia ta ka fajnë të anisë. Po, ku që ka fajnë? Po, si bia këte, Jona. Ai ta i bia. Tu tha se do bëjit një direkt atje. O, andoni, nuk jeni mirë juve. Të tha dhe... Ti ti ko tje ka? Po, ti ti ko sa dikon më të ime. Ne tani po ikim te lokali. Outfiti tjetër është ky këtu, do ja tregoj kur të arrim atje. Tani s'kemi edhe në një dritë të mirë, por s'ka gjë, do të duroni deri sa të shkojmë. Mama, pa të sashe. Mama, unë e prostaj. Edhe Joana është ndruar, por do ja tregoj kur të zbresim. Edhe jam veshur. Si të? Ai do bëhet, s'është lokal. Nuk është bëhet, këtu bëhet me farma, farma, e? Ktima. Farma. Ktima, bravo. Si agroturizëm, e? Agroturizëm, diçka e tillë. Është jashtë, është ambient shumë i madh që është ambient që bën vetëm dasma. Dhe çata jo sa të duhesh para, që të vesh me angel. Unë me saudeza normal. Hola. Bueno. Yo quiero.
ti? Kot, për qep. Nuk kam lulet. Çi doni lulet kosh votla ju? Jam të bukur. Do dhe ti lule? Jo. Ela kamisha do, pasa me pandrela. Qa bere ti mo? Qa bere ti? E dini qa kishte bere kjo këtu? Ka ngren takat e Elit. Ja, këtë ka bere. Në shese nuk i mblidhi këto. Po, i ka lën këshu e Elit dhe shkon. Shiko, dhe diqka ka fiksim e takat e ti. Dhe diqka ka fiksim. Shikon si bere. Shikoni. Shikoni si bere takat. I kanë takat me një të veshur. Që t'in gjithës, që t'i përshat të reka vërë cëpë cëpë? Tu t'i tiko që ke bërë. Qa ke bërë mu t'i tiko? Ani qa ke t'i tiko? Syri ke, syri ke. Qa syri ka ngrenë, qa syri? Syri dhëtë. E, si që shikoni në erdhëm në shpi, do një a futi gjumit më për para në fakt në makinë, si ishte i vdekur kur i lodhur, të gjithimi të lodhur. Sidomos unë dhe do një qemi direkt nga furnizimi këtu, falim diri për bishame të agathim, suri agathia bishame të këtë. Këtë dhe valë në fitin kime? Angel. Angel. Koke kem? A jo, që par ishte vetëm nga kembët. Në atë fitin e par ishte nga kembët Angel. Tani me të dytin, stani. Angel. Tani. Unë dhe të rëgova për shenë. Unë saudesa. Një paltaka në ikën, në i bërit sopa të tiko, i hengre atë hotelit. Tani këto të mija të në duhet i fshe mirë e mirë, se ja kam frikën, ja. Ja gjoni ato, hapat të ti kërës, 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 kërës. Sa i qeti i qështë, jo, nuk janë të mira. Mirë dhe direkt të këpucët. Se more. Këmi shikon videot. Dhe doja ata të regoje. Hajde më një sekundë.